Fakulteti Juridik është themeluar me 23 qeshor të vitit 1961, si institucion i arsimit të lartë në Kosovë, dhe aktualisht ka mbi 5.000 student në të gjitha nivellet, bachelor, master dhe doktoratur. Ajo që ka mungon është një hapësirë rekreative dhe alternative, ku studentët mund të gjenin vetëm përmes aktiviteteve të ndryshme, duke lënë argëtimin dhe shoqërimin publik në kafenet e ndryshme. Ky projekt ka qëllime tërsisht jo fitimprurse në të mirën e studentëve, ku do bëhet realizimi i një këndi rekreativ, jo formal në ambient të hapur, ku do mund të mbahen si trajnime, debate, punime shkencore, shfaqje dokumentarëve të filmave e të tjera. Si qëllimi realizimit të këtij projekti është që studentët e Fakultetit Juridik, përkatësisht juristët e rinj, të përfitojnë duke u mbështetur në objektivat e lartë përmendura. Tjetër qëllim i rëndësishëm i këtij projekti është përmirësimi i jetës sociale të studentëve të Fakultetit Juridik përmes rrjetëzimit dhe socializimit. Duke marrë parasysh që në këtë hapësirë që ne po realizojmë vetën, do të ketë disa kënde të ndryshme, duke përfshirë këndin për relaksim, këndin për punë kërkimore shkencore nga ana e studentëve, këndin për bashkëbisedim grupor dhe më rëndësishmja këndin për realizimin e aktiviteteve në kuadër të Klubit të Etikës dhe Fakultetit Juridik. Duke marrë parasysh mungesën e hapësirave të tilla për vitet të tëra në bashkëpunim me dekanatin e Fakultetit Juridik, ne synojmë ta shëndrojmë këtë në një ambient tërsisht funksional dhe po ashtu rekreativ për studentët tonë. Ky projekt është i eduar nga Klubi i Etikës i Fakultetit Juridik, që është një formë organizimet studentore pavarër jo formale me qëllim në rritjen e cilësisë së arsimit, parandalimin dhe luftimin e dukurive negative. Të ardhurat e mbledhura përmes kësaj kampanje do të na ndihmojnë për blerjen e pajisjeve të ndryshme, si projektor, tavolina pune, mbulesa mbrojtëse nga rrishjet atmosferike, rafte librash dhe gjithashtu gjelbrime dekorative. Përmes këtyre ne do ta shëndrrojmë këtë hapësirë që është tash në një hapësirë që ngjan me universitetet botërore. Me ndihmën tuaj, ne mund ta realizojmë këtë. Kontribo edhe ti.